Kreu i grupit Wagner Yevgeni Prigozhin tha se luftëtarët e tij ishin rreth 200 kilometra larg nga kryeqyteti rus Moska kur vendosën të ktheheshin mbrapa për të shmangur gjatë derdhjen. Në një deklaratë në Telegram, Prigozhin tha se autoritetet ruse donin të shpërbënin grupin e tij dhe për shkak të kësaj ata u nisën për në marshimin e drejtësisë. Brenda një dite përshkruam një distancë të tillë saqë ishte vetëm 200 kilometra deri në Moskë. Gjatë kësaj kohe nuk kemi derdhur asnjë pikë gjaku të luftëtarëve tan. Tani ka ardhur momenti kur mund të derdhë gjak, prandaj duke kuptuar gjithë përgjithsinë për faktin se gjaku rus do të derdhet në të njëjtën anë, ne i kthejmë kolonat tona dhe kthehemi në kampet fushore sipas planit, tha Prigozhin në një audiomesazh. Paralelisht, presidenti bielorus Aleksandr Lukashenko tha se ai ka qenë në bisedime me Prigozhin gjatë gjithë ditës, gjë që çoi në marrëveshjen për shtensionim. Si rezultat, palët arritën në një marrëveshje për papranueshmërinë e kryerjes së një masakre të përgjithshme në territorin e Rusisë. Këtë mëngjes presidenti rus Vladimir Putin e informoi homologun e tij bielorus për situatën në jug të Rusisë me kompaninë private ushtarake të Wagner. Krerët e shteteve rënë dakord për veprime të përbashkëta, tha shtabi për shtypi Lukashenkos në një deklaratë. Imazhet e tankeve në rrugët e qyteteve ruse sollën në mendje grushtetin e dështuar të vitit 1991 nga linjat e ashpra komuniste që rriti shqetësimet për sigurinë e arsenalit bërthamor sovjetik.